Profesori asociuar Dr. Selami Xhepa është ekonomist, pedagog dhe aktualisht president në UET. Ka kryer një numër kualifikimesh postdoktoriale në tematika të veçanta në universitete prestigjioze, si në Purdue University, Indiana, John Kennedy School of Government, Harvard University, IMF Institute dhe ka qenë Shivning Fellow në Bradford Center për zhvillimet ndërkombëtare në Britaninë e Madhe, si dhe pjesëmarrës në një numër të madh të qendrave kërkimore dhe universiteteve. Selami Xhepa ka mbajtur poste të larta në administratën e lartë shtetërore, duke qenë edhe deputet i Kuvendit të Shqipërisë për legjislaturën 2009-2013. Një fushë tjetër e njohur për kontribute është fusha e përkthimit, si dhe autor dhe bashkautor i një numër botimesh, materiale shkërkimore dhe artikuj shkencor, si një kontribues frekuent në debate publike në media. Selami Xhepa, mirë se vini në Refleksione. Skena është për ju. Fillimisht, një përshtypje e juaja për këtë skenë. Çfarë pritshmërie keni përballë kamerës së Refleksione? Në përgjithësi bota refleksioneve ndodh më shumëti në natyrë, por në botën e sotme të teknologjisë dhe në veçanti duke marrë shkasje nga pandemia, realiteti virtual është bërë pjesë e jetës tonë përditshme dhe të qenit në këtë sallë nuk është gjë tjetër veç se një, më duket, një zgjatim i punës përditshme që kryejmë dhe ne në auditorët tona dhe është kënaqësi që jam sot në emisionin Refleksion. Fillimisht vlen të pyesim, a e bën vetëm paraja ekonominë? A e ka mundur paraja sot i den në treg, apo i det do të vijojnë të jenë gjithnjë të vlerësuara? Profesori dhe eksperti ekonomist Ardian Civici shprehet: Përshëndetje. 250 vite më parë, pyetja e famshme e ekonomistit quar britanik, babai i ekonomisë moderne Adam Smithit, si pasurohen kombet, mori një përgjigje e cila korrespondonte me procesin e industrializimit dhe me gjithë format e zhvillimit që njohu bota e zhvilluar dhe civilizuar gjatë tyre dy shekujve e gjysëm. Por sot, kjo pyetje sa është aktuale, pret dhe ka një përgjigje ndryshe. Sot, malli dhe produkti që krijojnë më shumë vlerë, që po pasuron më shpejt kombe, popujt dhe vendet të ndryshëm, është pikërisht prodhimi dijes, prodhimi njohurive, prodhimi informacionit, prodhimi patentave, të lidhura ngushtë me gjithë zhvillimet teknologjike të inteligjencës artificiale, të start-upeve apo teknologjive moderne. Në këtë mënyrë, shumë vende dhe popuj apo kombe po ecin me një ritëm më të shpejt për të pasuruar, për të bërë më të zhvilluar, për të bërë më të pasur. Dhe natyrisht, e gjitha kjo shtron një pyetje dhe një pikpyetje edhe për ne të gjithë dhe për çdo njeri. Si bëhesh i pasur? Nga buron pasuria? Kush ka vlerë më shumë kur dikush është i pasur? Thjesht paratë e tij apo idetë e mira dhe formimi cilësor njohurisë dhe dijet e tij? Ne gjithë shikojmë në televizor, ne gjithë joshemi nga raste pa fund për sa i përket pasurimit shpejt. Jemi të prirur drejt një tërësie, do thoja, librash që bëjnë pasurimin diçka të thjesht, 10 ide për të bërë milioner, 20 ide për të bërë i pasur, përvoja ime, dhe natyrisht krijohet përshtypja që pasuria është diçka që vjen shpeshherë në mënyrë të shpejt, jo gjithmonë në mënyrë të ndershme dhe korekte, duke haruar që në themel të zhvillimit, në themel të pasurimit në kuptimin më të gjerë fjalës se sa thjesht paratë, qëndrojnë idet, qëndrojnë formimin profesional, qëndrojnë potencialet e çdo mendje njerëzore, qëndrojnë kreativiteti i gjithkujt për të zhvilluar një aktivitet, për të ofruar një shërbim, për të bërë një startup, për të përdorur apo aplikuar në mënyrë eficiente teknologjinë, në mënyrë që duke ofruar këtë shërbim cilësor, këtë produkt cilësor, të mund ketë dhe fitime dhe të bëhet i pasur. Dhe pikërisht në këtë sens, idet vlen shumë më tepër sot sepse janë baza kryesore nga niset dhe kazanafillën çdo lloj suksesi ekonomik apo suksesi financiar. Sa më i aftë të jetë një njerëz ose një mendje njerëzore në idetë
në fantazinë, në kreativitetin që ka për të përfshirë gjithë këto element të aplikuar pastaj në një produkt, në një shërbim për tregun apo për njerëzit e tjerë, natyrisht që kjo është pasuria që vjen mënyrë që ndryshme, është një pasuri e justifikuar dhe e pranuar nga shoqëria dhe një lloj pasurimi që nuk pasuron thjesht individin, por pasuron dhe zhvillon gjithë shoqërinë. Profesor Civici pregu një temë që është me rëndësi sa ekonomike, por njëkohësisht edhe një trajtim ka nevojë edhe për një trajtim paksa filozofik. Dhe sigurisht që unë e përshëndes gjithë komentet edhe që bëri profesor Civici, sa i takon raportit midis paras dhe zhvillimit shoqërisë njerëzore. Së pari, njëra, a është paraja, le të themi, matësi i vetëm i pasurisë, dhe e dyta, a është disponibiliteti paras dhe burimi kryesor i zhvillimit shoqërisë njerëzore. Fakt në qoftë se do ta shikojmë në një trajektore shumë të gjatë historike, kemi mjaft episode ku, le të themi, disponibiliteti i pasurisë përfshir dhe disponibilitetin e paras nuk i kanë bërë kombet më të përparuara. Po të marrim rastin episodi, një episod klasik në historinë e ekonomisë, për shembull, është rasti i Spanjës, i cili ishte vendi i parë i kontinentit evropian i cili zbuloi botën e re. Dhe po të shikojmë, po të lexojmë librat e historisë të Gregory Clark apo të gjithë historianëve të tjerë të shquar të historisë së ekonomisë, shikojmë për shembull që Spanja ishte një vend që u përmbyt nga importet e argjendit dhe të arit dhe të metaleve të çmuara që vinin nga bota e re e sapo zbuluar, por fatkeqësisht kishte një ofertë pazakont parash, por nga ana tjetër nuk pati banka. Pra nuk është disponibiliteti paras që e bëri në fakt Spanjën që të ishte një nga vendet më zhvilluara të kontinentit evropian. Përkundrazi, kishte paran, por nuk kishte bankën dhe institucionet e vërteta financiare, dhe këtu hyn elementi i dijes, elementi i idesë, elementi i inovacionit. Në fakt ishte qëndroi në Itali. Nga Italia shkoi në Holland, nga Holanda shkoi në Britani, por në fakt Spanja ngeli në periferi të zhvillimit. Po të marrim në epokën tonë të sotme, kemi vende të cilat janë të pasura në burime natyrore të pamata. Rusia, kemi vendet e tjera të kontinentit afrikan, të cilat janë jashtëzakonisht të pasura në pasuri, por nuk kanë arritur asnjëherë të përkthejnë pasurinë në mirëqenje, në prosperitet dhe në zhvillim për vendet e tyre. Rasti i disponibilitetit të burimeve që është shndërruar në një mrekulli ekonomike është në fakt një rrallësi me përjashtim të vendet perëndimi, Shtetet Bashkuara, Kanadas, Australisë apo disa vende të tjera. Kështu që të paturit e pasurisë edhe të paturit e paras nuk do të thotë detyrimisht që vendi mund të bëhet më i pasur dhe më i zhvilluar. Në thelbin e vet, historia ka treguar që janë idetë ato që e kanë transformuar njerëzimin. Edhe në nivelin individual, në qoftë se më përpara pasanikët ishin pronar pasurisë nëntokësore, pra dhe ishin pasuritë ata që bënin një biznesmen të ishte i suksesshëm, në botën e sotme të teknologjisë, në realitetin virtual, siç është ky që jemi këtu në këtë sallë sot, në fakt është ideja që e bën Bill Gatesi apo të gjithë Bezos apo të gjithë ato që janë sot miliarderët, klubi miliarderëve të shoqërisë tonë të sotme, në fakt nuk janë pronar të asnjë lloj pasurie, le të themi as nëntokësore dhe as mbitokësore. Ajo që zotrojnë ata është thjesht forca e mendjes, forca e idesë. Dhe ideja i ka shndërruar ata që janë sot në inovator dhe të ndërtojnë këtë ekonomi të re të famshme që njihet sot si revolucioni 4 industrial. Nga kjo pikpamje edhe një herë, vendet nuk është e nevojshme detyrimisht të kërkojnë suksesin e tyre vetëm tek burimet. Investimi në kapitalin njerëzor, zhvillimi i kapitalit njerëzor, inovacioni, mbështetja e kërkimit shkencor, mbështetja e sipërmarrjeve private në kërkim zhvillim, mendoj që janë kyçi dhe instrumenti se si vendet mund të kalojnë nga ai kurthi i nënzhvillimit ku fatkeqësisht mendoj që është i ngërthyer edhe Shqipëria. Pavarësisht se ne duke pra kemi një lloj zhvillimi, do thoja, në krahasim me të kaluarën, por që të kalojmë këtë stadin ku jemi ngërthyer aktualisht, duhet një forcë shumë e madhe shtytëse. Në historinë e zhvillimit të botës, disa vende e kanë kaluar këtë lloj kurthi dhe kryesisht këtu janë vendet e Azisë largët, por shumë vendet e tjera të botës fatkeqësisht vazhdojnë që të mbeten ngërthyer në këtë lloj kurthi. Unë mendoj që një shoqëri, siç është dhe shoqëria shqiptare, nuk ka problem mungesën e parasë. Sot likuiditeti në sistemin bankar është plot, mundësitë për kredi, për mbështetje financiare të tjera janë panurta, financimet nga Bashkimi Evropian
financime nga gjithë sistemi global financiar ka një likuiditet të jashtëzakonshëm. Ajo që mungon nuk është pra nga ana e ofertës, mungesa e paras, mungesa e kapitalit, është mungesa e dijeve, mungesa e ideve, ajo që na kanë punë mbajnë edhe ekonominë në rastin konkret, edhe ekonominë shqiptare në një gjendje jo fort dinamike. Kështu nga kjo pikpamje edhe një herë mendoj që në planin e zhvillimit shoqërisë në tërsi, ne duhet të mëshojmë më shumë zhvillimit kapitalit njerëzor dhe inovacionit. Sa i takon pastaj në planin personal, raportit filozofik midis paras edhe individit, sigurisht që kjo është përsëri një çështje komplekse, por në përgjithësi, paraja zë një vend jashtëzakonisht të rëndësishëm në marrëdhëniet shoqërore, me përjashtim të dy grupeve ekstreme, grupit të varfërve, të cilët ndoshta shpeshherë dhe përpiqen të predikojnë virtytin e të qenit i varfër, dhe nga ana tjetër edhe super të pasurit, për cilët gjithashtu bëhen si thuash paraja bëhet motiv në vetvete. Po të përjashtojmë vetëm këto dy grupe që janë ekstreme, pra paraja nuk duhet të jetë as fetish, që të shkosh vetëm pas paras, por nga ana tjetër edhe nuk është një gjë për të neglizhuar, për gjithë pjesën tjetër të shoqërisë njerëzore, paraja mbetet një element shumë i rëndësishëm. Unë do thoja në radhë parë në drejtim zgjerimit lirisë. Dhe fatkeqësisht, ky është problemi që kemi ne sot. Për ata që bëhen lidhur pas paras, paraja shndërrohet një instrument skllavërie, ndërsa për pjesën më të madhe shoqërisë njerëzore, unë mendoj që paraja duhet të jetë një instrument që të rrisë shkallët e lirisë së individit, të arrijë, si thua, të përmbush interesat për vetrealizim të individit. Dhe këtë funksion mendoj që ja realizon paraja. A jemi ne të përgatitur për të papriturat që ndikojnë në ekonomi dhe shoqëri? Çvend zë pasiguria, ankthi, frika në çështjet e ekonomisë? Ekonomisti Besart Kadia, zvendës ministër i financave, shprehet: Përshëndetje. Mendoj që ekonomia ose të paktën shkenca e ekonomisë dhe ekonomistët mundohen të kuptojnë kompleksitetin e shoqërisë. Për këtë arsye kanë krijuar modele dhe gjatë shekullit të kaluar, fatkeqësisht u mendua edhe në akademi, po edhe në shumë vendimarrje të institucioneve ndërkombëtare, që mjaftonte një model i mirë matematikor, ekonometrik, me seri kohore apo modele të tjera, krejtësisht bazuara në minimizimin e të panjohurës, themi teorike, për shpjeguar fenomenet sociale. Gjithë ka bërë përshtypje dhe u mendoj që është e pamundur të kuptosh në një mënyrë të përgjithshme, të vetme me kompleksitetin e një shoqërie, dhe për këtë arsye mendoj që shkenca ekonomike do të rikthehet sërish tek fundamentet e saj të shekullit të 19, ndoshta të politika ekonomike. Nuk mund të kuptosh sot ekonominë pa kuptuar gjithashtu dhe sjelljen e konsumatorit, pa kuptuar gjithashtu dhe fenomene të tjera sociale, psikologjike apo dhe filozofi politike për të krijuar një shoqëri që ka interes apo ka dëshirën për të vazhduar përpara për të bërë pasuri. Në këtë kuptim, e panjohura është gjithmonë dhe besoj kushdo që studion ekonomi, në çdo model që bëhet është një u në fund, është një e panjohur si që mundohet të shpjegoj e pashpjeguar që tjetë gjithmonë në sistemin ekonometrik, por gjithashtu dhe të financiar. Ajo që farë vëmre nga kriza financiare 2008-2009, së është të gjithë ekonomistës, përfshirë betëm pak, nuk e menduan asë njëherë në nivelin mikro për të parë se ku shkonin këto kredi, ku shkonin përfitonte, dhe kënaqëshim me faktin që disa sisteme të minimizimit të riskut në New York mund të shpërndanin në riskun kudo në botë pa u prekur. Dhe fund farë, ekonomia me sa duket mbetet një common sense, pa një common sense, një mënyrë të kuptuarit të thjeshtë të realitetit, pa hyrë shumë në besimin e plot që mund të shpjegohet dhe të parashikohet gjithçka. E pa parashikuar, pra the unknown është prezente tek ne, dhe diferenca që bëjnë shoqëri të ndryshme është se si reagojnë, besoj unë, ndaj të panjohurës. Pra, disa shoqëri kur ndodh një event, siç mund të ishte themi kriza piramidale vitit 97, që shumë njerëz e dinin, pa ata që nuk e dinin dhe kur ndodhi më pas e papritur atë çon në kahus, ashtu dhe krizat financiare të tjera që shumë shoqëri dështojnë dhe nuk ngrihen më, dhe shoqëri të tjera siç mund të jetë ndoshta edhe rasti i Covidit 19 që e shohin si oportunitet. Pra një ngjarje që ndodh, një event i panjohur para për që ndryshon sjelljen e ekonomisë, për e shohin si një oportunitet
për të ndryshuar sjelljen, për të arritur një ringritje më të fortë. Çështja që ngre Besarti është një nga shqetësimet mendoj më të rëndësishme në teorinë dhe mendimin ekonomik të sotëm. Shkenca e ekonomisë në fakt do thoya që nga fillimi i shekullit 20 ka qenë kryesisht një shkencë normative, pra nuk ka qenë një shkencë pozitiviste, një shkencë që modelonte dhe projektonte sjelljen e individëve, por përkundrazi ka qenë më të shumti një shkencë morali, madje edhe vetë Adam Smithi, babai që e themeloi, le të themi ekonominë dhe shkencën e ekonomisë, para se ajo është një shkencë, sepse është në fakt pjesë e praksiologjisë e veprimit njerëzor. Edhe ai vetë ka qenë pra filozof dhe filozof i shkencave të moralit. Problemi është që doktrina ekonomike, kryesisht duke filluar pas shekullit 20 dhe do të thoja duke filluar që nga vepra fondamentale e John Maynard Keynesit, mbi teorinë e përgjithshme të punësimit edhe të ardhurave, ka filluar gjithnjë më shumë të bëhet më shumë matematik, më shumë shkencë ekonometrike, më shumë shkencë empirike, më tepër se sa do thoja qasje normative e shpjegimit dhe interpretimit të sjelljes njerëzore. Problemi kryesor, mendoj, me cilën janë ballafaquar teoritë dhe të gjithë modelimet apo shkollat e mendimit klasike, neoklasike dhe shkollat aktuale të mendimit, mendoj që kanë krijuar një shkëputje të madhe nga realiteti. Ajo që thotë Nassim Taleb, një nga besoj mendimtarët më të shquar të kohës sonë dhe themelues i shkollës së riskut dhe të menaxhimit të riskut, i cili thotë që në akademi nuk duhet të ketë diferencë, nuk ka diferencë midis botës reale dhe botës akademike, por në jetën reale ka. Pra, fatkeqësisht, teoritë ekonomike që kanë dalë kanë një shkëputje të madhe nga realiteti. Problemi që kanë krijuar këto teori ekonomike dhe në veçantë modelimet rigoroze dhe përdorimi teknika rigoroze të parashikimit të ardhmes dhe përpasoj, nuk është vetëm problemi i modelimit të ardhmes. Problemi është që modelimi i të ardhmes i jep siguri agjentëve ekonomik, i jep siguri qytetarëve, i jep siguri investitorëve që të përfshihen në investime serioze pa ditur realisht shkallën e rrezikut që përfshihet në të. Nga pikpamja e teknikave të parashikimit, do thoja ajo libri i parë që ka botuar dhe Nassim Taleb, Fooled by Randomness, pra të marrosur pas rastësisë, është që shkencëtarët e modelimit të riskut, pra teoricienët e probabilitetit, sepse këtu flasim për raportin midis riskut dhe pasigurisë. Risku ka një shpërndarje për të caktuar probabilitare dhe menaxhuesit e riskut duke i caktuar një vlerë probabiliteti mundësisë ndodhe të ndodhes një ngjarje, atëherë mbi këtë bazë mund të ndërtojnë dhe një portofol investimi në mënyrë që të sigurojnë fitime më të larta. Fatkeqësisht, duke qenë se dimensionet e tregut financiar sot në botë janë në përmasa të jashtëzakonshme, ajo çfarë ndodh në tregjet financiare dikton të gjithë botën ekonomike. Problemi është pra edhe një herë që duke përdorur këto lloj modelesh, të cilat i japin një shpërndarje probabilitare rrezikut dhe në fakt maskojnë ngjarje që ka një vlerë shumë të ulët probabiliteti, por impakti i tyre është i jashtëzakonshëm, rreziqet që përfshin investimet në tregjet financiare mund të prodhojnë katastrofat kësaj natyre. Për shembull, në qoftë se do të modelonim probabilitetin e ndodhjes një ngjarje siç ishte kriza financiare vitit 2007-2008, bazuar në modelet e sotme, pra të që përdorin shkencëtarët e ekonomisë, ato që janë quants, rezulton pra që probabiliteti mundësisë të ndodhjes një ngjarje do të ishte 1 në fuqi të 10 në fuqi të 100. Çka do të thotë pra, jo vetëm në jetën tonë planetare, por ndoshta në të gjithë historinë e gjithësisë tonë, ndoshta një ngjarje e tillë nuk do të ndodhte. Në fakt, ajo që kemi vënë re është që ngjarje të tilla po ndodhen me një frekuencë gjithnjë më të madhe dhe shkalla e dëmit që ata po përcjellin dhe që krijojnë në shoqëri është gjithashtu gjithnjë më e madhe. Nga kjo pikpamje, mendimi ekonomik sot dhe teoria ekonomike mendoj që duhet shikojnë në mënyrë kritike tek vetvetja. Pra ne nuk duhet sot t'i lejojmë vetes që të përdorim prap të njëjtat modele që i shtyjnë investitorët detyrisje të mëdha dhe që këto do të prodhojnë, në vend që të prodhojnë pasuri, do të prodhojnë tragjedi ekonomike. Dhe elementi fundit pastaj që do ta shtoja prapë në këtë kontekst është, kjo është në planin e kurrikulës dhe në planin e mësimit të rinjve të cilët i bashkohen tregjet sot me financiare. Duhet pra që modelet ne t'i përdorim, po duhet t'i përdorim me kujdes. Duhet t'i tregojmë në çdo rast investitorëve, sidomos kur bëhet fjalë për investitor masiv, për kursimtar të vegjël, rrezikët e mëdha që ato marrin përsipër sa herë bëhen pjesë e tregut financiar.
Dhe në planin moral pasaj dhe në planin filozofik, fatkesisht ne kemi ndërtuar jo vetëm një teori ekonomike, se kjo teori ekonomike ka prodhuar deformime të rëndësishme në gjithë sistemin ton ekonomik. Dhe deformimet madhore, mendoj që lidhen me faktin që pjesa më e rëndësishme e vendimeve të rrezikshme, ato që prodhojnë pasoja serioze negative, merren nga individ të cilët nuk kanë vendosur lëkurën e tyre në lojë, ajo që libri i fundit që ka botuar përsëri Nassim Taleb, sepse mendoj që gjithë kjo lidhej me riskun dhe me pasigurinë që mendoj që bazohet pikërisht te kjo shkollë e re që është krijuar më së fundit, që në qoftë se vendimet ekonomike merren nga agjent ekonomik, nga investitor apo nga menaxher apo nga politikan, që nuk vën lëkurën e tyre në risk, në rrezik pra, por rrezikojnë lëkurën e të tjerëve, atëherë ne kemi ndërtuar një sistem ekonomik krejtësisht të deformuar. Dhe kjo është arsyeja që shikojmë ngritjen e lëvizjeve që kundërshtojnë mënyrën se si tregjet tona financiare operojnë sot. Ka nevojë pra që jo vetëm teoria ekonomike të reformohet, shqyrkoj në vetvete në mënyrë kritike, por nga ana tjetër të reformojmë edhe mënyrën se si funksionon sistemi i sotëm ekonomik. Në rastin konkret po i referohen vetëm thjesht tregje financiare, por unë mendoj që ka nevojë për të reformuar të gjithë mënyrën se si sistemi funksionon në tërsi. Sistem i cili duhet funksionoj për pjesën më të madhe të shoqërisë, duhet të jetë i ndershëm dhe i drejtë në raport me gjithë grupet e tjera shoqërore. Nga kjo pikpamje do thoja si doktrina, ashtu edhe mënyra se si është organizuar sistemi jon ekonomik dhe shoqëror, kanë nevojë për një revizionim fundamental, do të thoja për një rishikim të gjithë ligjësive mbi të cilat ne kemi ndërtuar sjelljen tonë njerëzore deri më sot. Nobelisti Daniel Kahneman shprehet se njerëzit ndahen në ata që mendojnë shpejt dhe marrin vendime të shpejta, dhe në ata që mendojnë ngadalë dhe marrin vendime të arsyetuara. Ekonomistët shqiptar në cilin grup i shihni? A ka ndikuar qeveria dhe parlamenti në zgjidhjen e krizës? Apo e ka krijuar krizën? Eksperti i ekonomisë, profesori Mateos Paho, shprehet: Shqipëria është tipikisht vendi i krizave, një vend i cili në 30 vitet e fundit të saj numëron më shumë kriza se periudha paqeje, qoftë nga pikpamja politike, qoftë nga pikpamja ndërkombëtare në raport me rajonin ku ajo është e vendosur, por në këtë rast të fundit jo për fajtë të saj. Në fakt, kriza të ne është kthyer në mendësi dhe politika natyrisht është shkaktarja fillestare e krizave të vendit, shpeshherë të krizave ekonomike, por edhe të krizave të tjera shoqërore. Natyrisht rënja e komunizmit ishte një krizë ekonomike në vetvete, sepse nga një periudhë ose një kohë ku ekonomia duhej shkatruar në vetvete për ndërtuar ekonominë socialiste, ndaluam dhe u kthyem mbrapsht për të rindërtuar ekonominë e tregut, me aq përgatitje sa mundet të kishim në vitin 90-91. Realiteti është që shumica reformave u bën në mënyrë shpeshherë të paditur, shpeshherë të papërshtatshme për vendin tonë, dhe rezultatet kanë qenë të dhimbshme për vendin dhe jo vetëm. Gjithsesi, edhe pas leksioneve të viteve 90, jemi në një situatë ku mentaliteti i krizës dhe kriza si bllokim i institucioneve, si bllokim i mundësisë për të zbatuar liritë që qytetarët kanë, duke filluar nga liria ekonomike, ka bërë që qytetarët mos ta mendojnë më si Shqipërinë si një vend ku mundet të parashikosh dhe të qëndrosh në të ardhmen, por një vend nga e cili duhet të ikësh. Dua të them që nëse do të hapësh një biznes, ai është subjekt i tatimorëve dhe kjo është normale, por edhe i abuzimit të tatimorëve. Është subjekt i abuzimit të doganave të mundshëm dhe të 101.001 kërkesave ligjore dhe ekstraligjore. Zgjerimi i biznesit, mundësia për të investuar, mundësia për të parë të ardhmen në Shqipëri nga pikpamja sipërmarrësit, si pasoj bëhet shumë më i vështirë, me kushtin që të kesh një lidhje indirekte me politikën dhe sidomos me pushtetin, si mënyrë vetme ose si varkë vetme të shpëtimit. Nga ana tjetër, të jesh i punësuar në Shqipëri është problem, sepse vendi jot i punës nuk ka garanci, rrogat janë natyrisht të ulta, dhe nga krau tjetër për të nesërmen edhe ti si punësuar je subjekt i një konkurrence të pandershme ose i kushteve ekonomike ku puna jote mund të deklarohet ose mund të mos deklarohet, pasi kontrollet nga institucionet shtetërore janë të pakta dhe raportet me punëdhënësin jo gjithmonë janë ato të duhurat.
Zgjidhja që shumë shqiptar kanë gjetur është së paku për fëmijët e tyre që diçonin e shtetit, pikërisht si pasojë e një krize, e një situate ku në një tranzicion të vazhdueshëm shteti nuk bën punën e vet, biznesi nuk është i lejuar të bëjë punën e vet dhe qytetarët nuk janë të lejuar që të punojnë në mënyrë të qetë. Pra është një krizë vazhdueshme e cila për shkak fillestar politikën ka bërë në mënyrë të tillë që kjo krizë të përtërihet dhe të ripërtërihet edhe në gjitha halkat e tjera të shoqërisë, si dhe në shëndetësi, arsim dhe shoqëri e kështu me radhë. Duke krijuar një problem me vlerat për mendimin tim, pra vlerat që të çojnë në sukses dhe ato që nuk të çojnë në sukses. Në Shqipëri jemi në një situatë ku është e vështirë sot që të dallosh njerëz të suksesshëm, të cilët kanë janë bazuar në vlera të caktuara të rritjes dhe të meritokracisë. Dhe ku për fëmijët është e vështirë të gjejnë idhujt e tyre për të ardhmen, dhe përfundon që shpesher këta idhuj duhet të agancojnë ose të gjejnë, në rastin më të mirë të këngëtarët, në rastin më të keq të këtë fortet e lagjeve, dhe naturisht edhe kjo element është produkt për mendimin tim e një krize të përgjithshme, e cila naturisht nuk ka pika fikse, pika të forta, por ka vazhdimisht një konflikt indirekt ku, le të themi kështu, politikanët dhe partit meren me njëra tjetër dhe nuk meren me problematikat reale që qytetarët kanë. Do shta një paqe në këtë sens, ose një gjetje të një konsensusi, do të thëja kombëtar, jo vetëm politik, midis pozicioneve të ndryshme, do të krijonte bazat dhe premisat për të ndërtuar dal nga dal një vend më të qëndrueshëm ku qytetarët kanë mundësinë të shikojnë të ardhmen e tyre. Mateo eksploroi në fakt një agent formidabël zhvillimesh, arritjesh, problemesh që ka patur ekonomia e Shqipërisë, do thoja në gjithë historinë e vet, sepse historia e ekonomisë vendit nuk fillon vetëm thjesht nga sistemi demokratik dhe nga shembja sistemit komunist vitet 90, sa për referencë kur ra sistemi komunist në Shqipëri në prodhimi, kolapsi që psoi ekonomia ishte katastrofal. Dhe në fakt nuk ishte vetëm Shqipëri, ishte në gjithë vendet në tranzicion, në gjithë vendet e lindjes. Kemi një rënje me gati 30-35% të prodhimit kombëtar, pra në momentin kur ekonomia kishte kapur fundin e vet në vitin 1992, në raport me para shembjes sistemit. E njëjta gjë, në fakt, po që se do t'i referohemi historisë, do të shohim që dhe depresioni i madh i vitit 29-33 kishte patur të njëjtin efekt. Prodhimi botëror, siç e dim, dhe papunësia shënuan nivele të tilla. 1/3 e prodhimit botëror kishte kolapsuar. Nga kjo pikpamje, shembja e sistemit komunist, mendoj që ka një referencë historike që është depresioni i madh i viteve 29-33. Është vërtet që momentet e krizave të mëdha, në përgjithësi, në gjithë historinë e ekonomisë dhe në historinë e shoqërisë njerëzore, janë një argument për të gjeneruar ide të rëndësishme, për të realizuar reforma të cilat mund të vendosin vendin dhe shoqërinë njerëzore në një trajektore krejt tjetër të ndryshuar të zhvillimit dhe të prosperitetit vetë. Kjo ndodhi, fjala vjen, në vitet 29-33, kur u realizuan reforma të cilët garantuan progresin e jashtëzakonshëm të ekonomisë botërore, progresin, do thoja, që nuk ndeshet më në histori, në fakt, por i përtej progresit edhe stabilitetin më të madh dhe më të admirueshëm që ka mbizotëruar në ekonominë botërore dhe në tregjet globale. Fatkeqësisht, kriza e shembi sistemit komunist, e cila përfaqëson të njëkohësisht dhe një oportunitet, sigurisht që mendoj që i ka dhënë shanse të mëdha zhvillimit të ekonomisë së vendit tonë dhe një transformimi të rëndësishëm jo vetëm ekonomik, por dhe shoqëror të vendit, edhe politik, por që dobësit e theksuara që ne kemi, ndoshta edhe për hir të trashëgimisë institucionale nga e shkuara, për hir të një mori faktorësh të tjerë që mund të lidhen me kulturën, mund të lidhen me historinë e vendit tonë, mund të lidhen me trashëgiminë në përgjithësi institucionale që ka pas vendi, kanë diktuar, do të thoja, edhe gjithë zhvillimet post-tranzicion duke filluar nga vitin 1992. Në gjykimin tim personal, unë mendoj që fatkeqësisht politika, në vend që të prodhoj rezultate, në vend që të prodhoj
oportunitete për ekonominë, në vend që të gjenerojë ide të reja, të ndërmarrë reformat që e shlirojnë barrierat e rritjes dhe vendosin shoqërinë në rrugën e transformimeve që shoqëria pret, fatkesisht politika ka qenë një kosto më shumë se sa një aset, pra ka qenë një pasiv, si thonë kontabilistët, më shumë se sa një aset për ekonominë dhe për shoqërinë. Kostot që ka prodhuar krizat politike, dhe unë do thoja, kanë qenë ekonomia ka vujtur më shumë kostot e krizave politike të vendit, duke filluar që nga vitin 1997, vitin 1998, e cila zhbëri një dinamik pozitive të jashtëzakonshme për ekonominë e vendit tonë, e cila sigurisht që nuk ishte ushqyer në mënyrë të shëndetshme, sepse ishte e bazuar edhe në ekonominë në mënyrë masive në ekonominë informale, por që nëse mund të ishte menaxhuar në mënyrën e duhur, si su menaxhua dhe nga vendet e tjera, sepse piramidat nuk janë një fenomen shqiptar, ne e morëm këto dhe i kemi mësuar si gjithë eksperiencat e tjera nga vendet e tjera, pra nëse do t'i kishim menaxhuar në mënyrë të kujdesshme këto deformime, këto eksternalitete, deformime të rëndësishme të funksionimit të ekonomisë vendit, unë mendoj që ne do të kishim patur mundësinë që të gëzonim një sistem ekonomik dhe shoqëror shumë më të ndryshëm nga ai që kemi sot. Për të vesh asaj krize, unë do thoja, jo vetëm thjesht krizat e natyrës e konfliktit social që ka përjetuar fatkeqësisht shoqëria shqiptare, por do thoja tensioni dhe klima e vazhdueshme e tensionit politik, pra mungesa një komunikimi normal politik në vend, ndryshimet e forta politike që vjen nga një qeverisë në një qeverisë tjetër, sa e ndryshon sistemi, ndryshojnë administrata, ndryshojnë ligjet, ndryshojnë sistemet që janë instaluar, fjala vjen sistem një nga sistemet që përmendi edhe Mateo që lidhet me sistemin fiskal. Ndryshimi një sistemi me një sistem tjetër prodhon pas një diskutim destabilitet, nuk prodhon parashikueshmëri në zhvillimin ekonomik dhe shoqëror. Nga kjo pikpamje, unë mendoj që pavarësisht se historia e tranzicionit 30 vjeçar në Shqipëri është histori e një ekonomie që ka ndryshuar në mënyrë rrënjësore nga e kaluara, pra kemi fituar në një farkuptimi betejën me të shkuarën tonë. Por në qoftë se shikojmë betejën me të ardhmen, pra me standardet e Bashkimit Evropian, me ekonominë e familjeve të vendeve të cilat ne duam t'u bashkohemi, vazhdojmë që të ngelemi po aq lart. Kemi konverguar deri tani me ekonominë e rajonit, pothuajse i parafrohemi niveleve të zhvillimit të rajonit, ama le të themi hendeku midis Shqipërisë dhe vendeve të Bashkimit Evropian vazhdon që të mbetet përsëri një shqetësim i rëndësishëm për politikat tona. Përtej, do thoja, transformime ekonomike, shoqëria shqiptare ka qenë një transformim të rëndësishëm social dhe politik. Dhe fatkeqësisht përsëri disa element shumë të rëndësishëm të trashëgimisë së të kaluarës që kanë qenë element pozitiv, fjala vjen kapitali social, që është një nga elementet e rëndësishëm edhe në zhvillimin e shoqërie, është një vlerë që shoqëri që e kanë patur duhet ta ruajnë, fatkesisht edhe këto element dal nga dal kemi filluar që t'i humbasim. Dhe nga kjo pikpamje, duket sikur kemi jetuar në këto vite në një lloj kaosi moral, shoqëror, politik, sepse shoqëria e tronditur tashmë nga një krizë ka qenë në proces të krijimit të vlerave të reja, të cilat gjykoj që janë akoma në formime sipër. Por detyra, mendoj, kryesore e klasës politike është që të mbaj shoqërinë në rrugën e atyre reformave që vërtet mund të bëjnë diferencën jo vetëm thjesht me çkurën, por të bëjnë diferencën me standardet e pritshme të qytetarëve. Arsyeja kryesore sepse qytetarët po emigrojnë, sidomos të rinjt emigrojnë, është se nga një brez në tjetër, nga një gjenerat në tjetër, zhgënjimi ndaj demokracisë bëhet në rritje. Dhe të rinjt janë brezi që nuk mund të presin gjithë jetën e tyre për të arritur ato standarde që i kanë miqt apo kolegët e tyre në vendet e tjera. Kjo është arsyeja që presioni për transformim dhe ndryshim demokratik është gjithnjë më i fortë dhe ky duhet të jetë një leksion për klasën politike që demokracia nuk mund të jetë më vetëm thjesht me përfaqësim, por edhe një demokraci me pjesëmarrje ku qytetarët të kenë mundësinë të influencojnë vendimarrjen për ta vendosur politikën në shërbim të shoqërisë, në shërbim qytetarëve dhe jo e kundërta, siç ka ndodhur fatkeqësisht në pjesën më të madhe të historisë tonë që shoqëria ka qenë në shërbim të politikës. Në diktaturë shkolla mësonte vetëm një ekonomi, ekonominë e centralizuar. A arriti shoqëria shqiptare këto 30 vite ndryshimesh të ndryshoj konceptin ekonomik? A mund të ndryshoj arsimi shoqërinë dhe ekonominë? Cila duhet e para?
Gazetari dhe pedagogu i gazetaris Alfred Lela thot: Unë kam zgjedhur arsimin, sigurisht, por Shqipëria jo. Prej kohë Shqipëria bën zgjedhje të kundërta me mua, të cilat po aq shpesh, me sa duket, rezultojnë në zgjedhje të gabuara se në zgjedhje. Duket sikur jam duke vën në peshore ose në forcë krahasimi veten me Shqipërinë, që ka duket si delir i madh, nuk është kështu. Por kam në mend një krahasim, sepse vetëm anë të krahasimit me realitetet e tjera, vende të tjera, personazhe të tjerë, mundemi ta shpjegojmë atë që kemi ndër mend. Këtu tek ne duket sikur arsimi nuk e bën paran. Dhe ja një shembull shumë i thjeshtë që ju e shihni vetë për ditë ose madje edhe për orë në rrugët e qyteteve tona, ta zëm në Tiranë. Makinat e shtrenjta, që janë, po themi, sinonim i pushtetit dhe i fuqisë së paras, zotrohen nga djem kryesisht të rinj, ose deri në fillim të 30-jetave, apo pak më të moshuar. Prap, është një moshë re për të reflektuar, për të rrezatuar një fuqi të tillë ekonomike. Ndodh krejt e kundërta në vende të tjera. Në Amerikë, për shembull, janë të moshuarit, njerëz me thinja, njerëz me një staturë sociale, e cila të shumtën e rasteve u vjen nga arsimimi, sigurisht edhe nga biznesi, po nga biznesi i mbështetur tek arsimi. Pra kjo është shkëputja, janë dy realitetet cilat nuk takohen dhe reflektojnë dy mendësi ose dy konstrukte politike dhe shoqërore. Sigurisht zgjedhja ime vazhdon të mbetet e njëjta, që paran duhet ta bëj arsimi, pra një arsim i mirë, një arsim solid, një arsim i lartë. Ka sigurisht shembuj që dalin nga këto, po këto janë aq të ralla, thjesht janë aty për të përforcuar rregullin, sepse dikush mund thotë Steve Jobs e la shkollën, apo themeluesi i Facebook gjithashtu e la Harvardin, por ama shkoi në Harvard, e pati e dinte, e kishte intuitën apo shtysën për të kuptuar se paraja e madhe bëhet nga arsimi i mirë, nga arsimi i lartë. Nuk jemi ende në trysnin e një realiteti shoqëror i cili nuk e lidh, nuk i takon këto dy anë, pra arsimin me paranë. Të fuqishmit tanë financiarisht janë kryesisht, më vjen keq ose s'më vjen fare keq ta them, kokë gdhënjë. Por kjo është Shqipëria që nuk e duam. E tillë është derisa të fillojmë ta duam me gjithmend. Vëzhgimi që bën Lela është therrës në fakt dhe shkon paksa edhe në raport me pjesën ose me fjalën që mbajta në fillim, ku janë idetë ato që e transformojnë një vend dhe universitetet në përgjithësi, në përgjatë gjithë historisë njerëzimit. Universitetet kanë qenë qendrat që kanë formuar mendim, universitetet kanë qenë qendrat që kanë prodhuar inovacion, që kanë prodhuar dhe kanë ushqyer gjithë këtë revolucion industrial që ka përjetuar shoqëria njerëzore. Janë dhe ato laboratoret e vogla të Silicon Valley që përmendëm, të cilat nuk kanë patur nevojë për kapital, sepse me 1000 dollar pjesa më e madhe atyre që janë inventorët e mëdhej, pra shpiksit e mëdhej, i kanë nisur bizneset me 1000 dollar, pra që nuk kanë patur nevojë për paran, meqense përmendëm përpara, por nga idetë dhe me një kapital fare minimal kanë arritur që të bëjnë revolucion dhe kanë bërë histori në fakt në revolucionin e shkencës, në historinë e shkencës dhe të revolucionit industrial. Në këtë kontekst, unë mendoj që problemi që shfaq dhe manifeston arsimi i lartë në Shqipëri, fatkeqësisht ka një shkëputje të madhe, në radhë parë do të thoja me jetën reale. Sigurisht që vëzhgimi që bën Lela është shumë i saktë dhe është therrës, që
paradigma që ndeshim në një shoqëri normale, një shoqëri zhvilluar, është që njeriu përmes dijes akumulon para dhe kur del në pension gëzon një standard të lartë jetese, ndërsa në Shqipëri ajo që vjetre është që modeli i njeriu të ditur i cili prodhon, që punon fort, punon, investon fort, punon fort, kursen fort, paka shumë atë shpirtin protestant, si së përmend të Weberi, fatkesisht e ndeshim jashtë zakonisht rallë. Ka një problem të madh, mendoj, në shkëputin që ka midis arsimit dhe në veçanti arsimit lartë edhe jetës ekonomike të vendit. Në analist fundit, nuk mund të kemi ndoshta një sektor më zhvilluar se sa një sektor i tjetër. Unë mendoj që zhvillimi një shoqërie është një proces harmonik. Në qoftë se ne sot, fjala vjen, në kurrikulat tona mësimore, dhe me qenë se unë jam vetë profesor në universitet, përpiqemi të adoptojmë kurrikulën mësimore një lloj siç e kanë edhe vendet e tjera. Dhe në fakt edhe nga diskutimet që bëjmë me studentët tanë që shkojnë jashtë shtetit, studentët e Erasmusit, apo dhe studentët e huaj që prap vinë dhe ndjekin semestër apo një vit akademik në auditoret tona, gjejnë të njëjtat tekste, gjejnë të njëjtat libra, gjejnë të njëjtën literaturë. Mendoj që një pjesë rëndësishme e stafit akademik gjithashtu është goxha e sofistikuar nga pikpamja e dijes akademike. Problemi që krijohet në sistemin tonë të arsimit lartë është shkëputja që ne kemi me jetën reale, me ekonominë dhe me industrinë. Elementi i zbatimit praktik është pothuajse zero dhe arsyeja është se bashkëpunimi ose më mirë niveli i zhvillimit të industrisë tonë është jashtëzakonisht i dobët, do të thoja. Pra, shkalla e sofistikimit të bizneseve e teknologjive që ato përdorin, por do të thoja edhe mendësisë në mungesën e kësaj frymës së bashkëpunimit midis komunitetit biznesit dhe botës akademike, unë mendoj që është një handicap, është një problem serios për shoqërinë tonë. Siç e thash, universitetet kanë qenë qendra të prodhimit dijes. Në botën e sotme nuk janë vetëm universitetet, janë universitetet së bashku me industritë. Universitete plus industri ose ato që njihen si modeli triple helix, sepse përfshihet dhe shoqëria civile, pra komuniteti i kërkuesve jashtë botës akademike, të gjithë këto elemente dhe bashkë ndoshta dhe me qeverinë, quadruple, ta bëjmë në këtë rast fletën e helikopterit, në qoftë se nuk sinkronizohen të katër këto elementë të rëndësishëm të zhvillimit, atëherë fatkesisht shoqëritë mbeten të prapambetura. Unë mendoj që në qoftë se ne do të arrijmë të ndërtojmë një model të suksesshëm të bashkëpunimit midis universiteteve dhe industrive, ndoshta mund të arrijmë që të prodhojmë realisht një dije, jo vetëm një dije që është bashkohore, sepse dija është bashkohore, por një dije me një sens të zhvilluar praktik, i cili dijen e materializon në produkte konkrete. Në qoftë se ne do t'i arrijmë kësaj, unë mendoj që ne realisht mund të bëjmë një shkëputje të madhe nga stadi aktual në të cilën ndodhem. Problemi i dytë që ne ndeshim është fakti që investimi në arsimin e lartë, sepse dija kërkon investim dhe investimi në arsimin e lartë që bëjnë familjet, duhet të ketë një normë të caktuar të kthimit. Pra duhet që fëmia, që studenti që ka investuar, familja që ka investuar, duhet që të ardhurat e fëmijës kur del nga puna të kenë një shlyerje të investimit brenda një kohe të arsyeshme. Fatkeqësisht niveli i pagave në Shqipëri është demotivues shumë. Pra në qoftë se fjala vjen ju fëmia apo familja paguan për formimin e një studenti 20.000, 30.000 apo 50.000 euro për një vit, për 3 vite për gjithë ciklin, jo për një vit, sepse s'po flasim për standardin e Harvardit. Atëherë, kjo shumë investimi kapital në Shqipëri me nivelin aktual të pagave mund të kërkojë një periudhë deri në 10 vite, çka e bën absurde, thua, investimin në edukim. Nga kjo pikpamje unë mendoj që ekonomia duhet të jetë më shpërblyese. E para të jetë më bashkëpunuese me universitetit, pa dashur që ta çojë të gjithë fajin tek biznesi, sepse ky është një proces i dyanshëm, është si një lloj martese. Pra të dy palët duhet që të punojmë me platforma të mirë institucionalizuara dhe të menduara, pra mirë, dhe së dyti vetë industria duhet kuptojë rëndësinë e madhe që ka kapitali njerëzor. Arsyeja që ikin jo vetëm të diturit, pra ato me diploma, por edhe ata që janë low skilled, pra që kanë jo, do thoja, aftësi shumë të mëdha për punë, pra që janë jo profesionistë të fushës, pra arsyeja që por largohet që kemi një tharje të tregut punës në vend, është pikërisht kjo, që përgjatë dekadave, tregu i punës nuk ka arritur që të prodhoj mirëqenjen për këta njerëz, për këto grupe shoqërore dhe që përpasoj ata i kanë gjetur mënyrën për të prodhuar më shumë mirëqenje duke shkuar jashtë vendit. Ne prodhojmë student aq të mirë sa që me të njëjtin
ose me diplomat tona, këto student shkojnë dhe performojnë shumë mirë në vendet e tjera. Pra performojnë një lloj si si shokët e tyre, si kolegët e tyre në atë vend. Një inxhinier shqiptar ka të njëjtat dije dhe të njëjtën performancë si dhe një inxhinier fjala vjen italian apo gjerman. Por kur shkon në vendet e tjera, pra nuk është cilësia e diplomës. Cilësia e diplomës dhe dijes nuk e ka penalizuar. Ajo që e penalizon janë kushtet e tregut, të cilët nuk janë pa aq sfiduese, pa aq mbështetëse, suportuese, inkurajuese, nxitse, saç janë edhe për të njëjtët student pra në vendet e tjera. Pra, nga kjo pikpamje do të thoja që nevoja për të punuar si shoqëri, si sistem edukimi, si sistem arsimor, së bashku me industritë, me dhomat e tregtisë, për të ndërtuar këtë lloj komunikimi, këtë lloj dialogu, që të prodhojmë më shumë hapësira për vetë realizim të studentëve dhe në veçanti flas për brezin e rinë, përgjithësi, atëre fatkesish betejën me zhvillimin nuk do të fitojmë dot. Epoka në cilën e jetojmë, e revolucionit 4 industrial, fatkesish ka premisa që ta thelloj hendekun midis të pasurve dhe të varfërve, midis shumë të zhvilluarve, sofistikuarve dhe vendeve të botës tretë, do të thoja në një farë kuptimi. Dhe në qoftë se ne pra nuk e kapim këtë lloj sfide që tani në kohë, fatkesish perspektivat mund të bëhen më të zymta në dekadat që do të vinë. Selami Xhepa, faleminderit që ishit në Refleksione. Ju falenderoj dhe unë për ftesën dhe impresioni që mori nga të qenit në Refleksion ishte shumë i këndshëm dhe më inspiru se sa të qenit në auditor po në mënyrë virtuale. Ju falenderoj dhe njëherë.